Në Universitetin e Evropës Juklindore në organizim të Fakultetit të Shkencave dhe Shoqërore Bashkëkohore sot u mbajtë konferenca rajonale me temë Eksplorimi i dimensioneve të menaxhimit publik, politikave dhe administratës nëpër sektor të ndryshëm, në të cilën morën pjesë përfaqësues të rëndësishëm të krijimit të politikave për administratën publike, përfaqësues të universiteteve dhe institucioneve nga Maqedonia e Veriut, Shqipëria, Kosova, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Të pranishmëve mirë sa ardhje ju dëshiroj dekanje e Fakultetit të Shkencave Shoqërore Bashkëkohore, Merita Zulfiu Alili. Ajo falenderoj të gjithë pjesëmarrësit për kontributin e dhënë për organizimin e suksesshëm të kësaj konference në Vençanti, VBF dhe RESPA. Rektori Universitetit e Evropës Juklindor Abdylmenav Bexheti në fjalimin e tij të hapjes falenderoj donatorët për mbështetjen e kësaj konference me temë kaq të rëndësishme dhe domethënëse për administratën publike. Sapo jam kthyer nga një konferencë tjetër që u mbajt në kuadër të procesit të Berlinit, si përfaqësues i vetëm nga Maqedonia, në të cilën po ashtu trajtua një temë shumë e rëndësishme, siç është shkenca dhe kapacitetet për shkencë në Ballkanin Perëndimor, tha rektori Bexheti. Rektori Bexheti tha se në përgjithësi ka një dozë optimizmi për rezultatet e arritura, por nëse u referohemi shifrave, Maqedonia e Veriut në këtë drejtim është në nivelin më të ulët të investimit në ulumtime, duke kontribuar me 0.2% të brutoprodhimit të vendor, ndërsa vetë Universiteti ynë ndan 3% të buxhetit të saj për ulumtime. Duke folur për kapacitetet dhe investimet në ulumtime për të përmirësuar gjendjen aktuale në administratën publike dhe sektorët të tjerë, rektori Bexheti tha se duhet të investohet në shkencë dhe në ulumtime të mirëfillta dhe të mbështeten ulumtuesit të rinj. Konferenca i vazhdoi punimet në sesione ku për temën i prezantuan punimet e tyre përfaqësues të institucioneve që krijojnë politika publike, si Asim Murtezani, zëvendësi sekretari të përgjithshëm të qeverisë së Maqedonisë së Veriut, Mentor Baroci, drejtori zyrës juridike të kryeministrit të Kosovës dhe Ardita Dema Mehmeti, zëvendës drejtore bashkësisë së njësive në veçqeverisjes lokale të Maqedonisë së Veriut.